Burime konfidenciale nga Byroja Kombëtare e Hetimit bëjnë me dije se hetimet për aferën e mikrokredive janë në rrugë të mbar. Ditët e fundit në SPAK kanë hyrë rrezikokat e dyshuara të bandës së mikrokredive, ndërsa javën e kaluar nga dyert e SPAK-ut u pat hynte dhe të dilte Dori Kule, ish rektori i Universitetit të Tiranës. Kule deklaroi para kamerave se u pyet për një çështje të vogël për mikrokredi pasi ka qenë antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Në të vërtetë çështja për cilën u pyet Dori Kule nuk është e vogël, por më e madhja që po heton SPAK vitet e fundit. Është afera e mikrokredive, ku mbetën viktima financiare rreth 100.000 shqiptar. Hetimin për Kupolën, Bankën e Shqipërisë ndjek prokuroria Dorina Bejko bashkë me një grup hetuesish të BKH-s. Burime shumë të rezervuara tregojnë se hetimi pesh vetëm dhe nga SPAK pas një viti është në përfundim dhe pritet të dërgohet në gjykatën e posaçme brenda muajit korrik. Kujtojmë që hetimi nisi në vitin 2022 nga Prokuroria e Tiranës pas një kallëzimi që bëri dhoma e përmbaruesve privat. Prokuroria Ornela Rumbullaku është kërkuar nga Vetingu bashkë me hetuesen Eriona Daupa, e cila është narrativ për çështjen Toyota Yaris. Pas hetimeve e pushuan çështjen e guvernatorit, por gjykata e Tiranës me gjyqtare Migina Laska e dërgoi çështjen për kompetencë në gjykatën e posaçme. Kjo e fundit rrëzoi vendimin e pushimit të dy grave të përjashtuara nga sistemi i drejtësisë dhe caktoi SPAK-un të fillojë të kryej hetime që me sa kuptohet pas një viti kanë gjetur fajtorin. Përveç kësaj çështje, një tjetër hetim po zhvillon SPAK për aferën e mikrokredive. Altin Dumani caktoi për të ndjekur hetimet rivalin e tij për postin e drejtuesit Edvin Kondili. Kallëzimi i ministrit të drejtësisë Ulsi Manja në maj 2024 kundër MCA-t Olsi Ibros dhe Final të Arben Meskutit u shoqërua me denoncimin e një duzine përmbaruesish, avokatësh, ekspertësh dhe noterësh, që ishin kallëzuar edhe më parë nga paraarsja e tij në vitin 2020. Prokuroria e Tiranës nxitoi pas 4 vjetësh të bëjë disa arrestime dhe ta përcjellë çështjen në SPAK në kuadër të një grupi të strukturuar kriminal që kishte mashtruar mijëra qytetar. Banka e Shqipërisë apo Prokuroria veproi nxitoi të heq licencat e dy kompanive kryesore në aferën gjigande MCA dhe Final. Me 20 korrik 2024, pronari i MCA-s Olsi Ibro u deklarua nga policia se u hodh nga një pallat në ndërtim duke kryer vetvrasje. Ngjarja u mbulua me mister për muaj më pas, ndërsa MCA dhe Final u sekuestruan duke u lënë për menaxhim agjencisë shtetërore të administrimit të pasurive të sekuestruara. Prokurorët e Tiranës në nëntor 2024 e dërguan për kompetencë patatën e nxehtë të mikrokredive në SPAK. Pas 4 vjet hetimesh pa një rezultat final. Prokuroria e Tiranës transferoi për në SPAK edhe një çështje të tretë në vitin 2024. Hetimi i nisur për një rast mashtrimi me kredi e çoi prokurorin Leonard Filopati drejt Kupolës së Bankës së Shqipërisë. Filopati thuhet se zbuloi lidhje të drejtorëve kryesor të Bankës së Shqipërisë, përfshirë edhe Deniz Derallën, me skemën e shitblerjes së mikrokredive. Të gjithë bashkë ai përsolli në zyrën e Altin Dumanit. Nuk është e qartë nëse hetimet për këtë çështje të tretë rreth aferës së mikrokredive po i zhvillon vetë kreu i SPAK-ut apo është bashkuar me çështjet e tjera. Afera e mikrokredive ka shkaktuar disa të vdekur dhe mijëra viktima financiare. Me sa duket hetimet kanë gjetur fundin dhe autorët e gjallë. Për t'i shenjuar me vulën fajtor, SPAK është një makineri që lëviz shumë ngadalë, por ka treguar se kur shkel shumë rënd. Marr nga prapaskena.